në sa mënyra të dashuroj, lërë më t'i numëroj. Të dashuroj deri në thellësinë, në gjerësinë dhe në lartësinë që shpirti im mund të arrijë kur merr pjesë i padukshëm në qëllimet e ekzistencës e të faljes ideale. Të dashuroj po aq sa nevoja më modeste e çdo dite, në diell dhe në dritën e qiririt. Të dashuroj bujarisht, si dikush që lufton për drejtësi. Të dashuroj me pastërti, si dikush që nga lutja kthehet. Të dashuroj me pasionin që hidhja në dhimbjet e mia të shkuara e me besimin e fëmijërisë sime. Të dashuroj me një dashuri që e besoja të humbur së bashku me engjëjt e mi të humbur. Të dashuroj me frymarrjen, buzëqeshjet, lotët e gjithë jetës sime. E nëse Zoti do doj, do të dashuroj akoma më shumë pas vdekjes.